edhe mirë se si vini në kalëzot për një me. Me 7 djetor, 2021, për parim Roma e ka marë mandatin e qeverisjes Prishtinës. Aj erdhë me premtimet të mdo, erdh me premtimin për Prishtinën për këmsor, Prishtinën e pastër e gjelbërt, Prishtinën me logjet, sigurta, shëndesit mirë, Prishtinën me shkolla gjithë e qerë dhe në sesile e projekte madhore që do të ledhën në qytetin. Një vit pas me pak ndryshime të vogla, kanë mëri me Prishtina nuk është se ka avansu në pastrem gjelbrem për shemë. Kontenjerët i kemi që atat njëtit që kanë qenë, dërsa minëbojtja e gjelbrimit nuk ka pas naj risit madhe. Vashdojmë tu në një qytet ku nuk kemi qërë në gjithë lëgje, nuk kemi mësim gjithë ditor, ndërsa klasët ende janë të stërmbushura. Trafiku në kemi në një kaos total për shkak të ridrejtimit edhe ridestinimit të rrugëve që po bohet, ndërsa investimit në rrugët edhe unazat të qytetit e ndë nuk ka njësë. Në urbanizëm nuk kemi po në i zhvillim të madhë, nuk kemi po në i objekt të rënu, apo në i qasje që ndryshon planifikimin e qytetit. Prishtina vazhdo në tjetë e pasigur të jo nga krimi, por pri kujtë që e më sakë. Në një vetë qeverisje, të dhonat nga shpenzimet nga tregojnë regojnë që në vitin e parë përparim Roma e ka ndjek hopin e pararësve të ti nuk kam rime shpenzu bugjetin e komunës për cilët i kritikojshim ata. Normalisht, Prishtinasit këtë vitë kanë shiju edhe punë të mira, është mbajtë sukses shumë manifesta, edhe janë pastru hapsirat si ato të tutoria, ku është mbajtë manifesta që me vite kanë qenë me bërlog. Pastaj, solitërët e Ulpianës janë renovu, parkingu në, në toksor është inauguru, e disa rukë të vogla janë shtru e riparu, Mirë po, sa so ka rritë për parim me përmbush planin e ti, kur do njësim projekte që i ka premtu, a do dorzohet aj në presionin publik që me këthy qarkullimin e veturave në sheshin para grandit, apo adë nëse së dorzohet, si do e menagjoj problemin e përkesimit të situatës në trafik, këto e shumë tema do të diskutojmë vetë me përparim Raman, mirësi ke orë. Mirësi uh, që e gjithë. Këmësorët, bicikletat jënë të parat, kemi një të thonë, kemi kanë me qenë këmsorët parë. Trafiku urban ka me qenë i dyti, makinat kanë me qenë tretat. Prishtin këna me posë matë postër, matë gjelbër, shëndesi matë mirë, mësi më dhënës, pa klasëtër, mbushura, kopshte, ofër vendbanimeve. A okay, po e harova në i prëmtim? A e ki një të matë prëmtive që i ke harru, po mundu me me bisedu edhe për ato tjera. Penisim me uh, shpenzimin e bugjetit për parem, po du me nga tregu pëse s'kemi mri me shrydzu bugjetit që kena pagu. Po, po, e... Ka pas disa aspekte, normal këtë vit, dini që kemi pas ngrite të qimime norme si rezultat i luftës e cilja pëndodhe ndë Ukrajin me Rusi, edhe për fatkes një numër i madhe kontratave, edhe është do me underpre, ne kemi faktikisht kemi prit për e nivelli qëndror për me, ngrite, me leju, për me ngrit kontratat në bastë ngritis të materialeve. Ajo nuk ka ndodhe dheri në fund të vitit, kështu që është dashë me i shkëput një numër të madhë të kontratave, po ashtu, normal që kemi punu me një budget të qeverises të kaluar, një numër i madhë i budgetimit ka qenë edhe pa projekte, pra projekte të nuk kanë qenë të të egzistuara që në bastë të cilave ne kishim mujtë edhe me vazhdu me i kry projektet, po ashtu edhe kemi pas OSHP në organin për shqyrtim të prokurimit, i cili edhe nuk ka qenë nuk ka qenë në fuqi, pra ka qenë pa bord, kështu që një numër i madhe dhe i projekteve kanë pre filimit ashtu të tenderimit, dikosh është anku edhe kanë betë në OSHP, për këtë arsye, më thoni kemi pojës një numër të madhe të kime problemeve edhe nuk na kanë mundësu për me kry një numër të madhe të projekteve. Mirë po, për kunder kësaj, për kunder kësaj, ne kemi mëri për me bo një numër të madhë, pra një rekord faktikisht. Mirë, bishtë të, të... bojmë bish në, në, në numra, i ke hargju 5 milion prej 40 57 milion dhe që i ka pas një vestimin ka më tolle, 5 milion. A e te i knoqën? Jo, nuk, faktikisht nuk është e sakta, jo, nuk di për prekur, so prekurë, prekurë no? e ki, Në faktikisht mërim dikun të ratë 20% të gjitha të gjitha, më dhe 20% që në aty kemi emri dhe rinë në fund të vitit, me sigur që këto dhe të ta bëjmë publike. Mirë po, qëka është... Për 9 muje këna matë, nën muje të raportimit, pa, po, po duvesh me... Qëka duhet me të cek është që i kemi 280 projekte të, të publikuara, 147 kontratat të kontraktuara, 30 kontratat të shkuputura për shka të ngritjes të shmimeve, 28 prej tyre janë rritën dhe rru, Kemi pas edhe 24 kontrata të anulluara si rezultat i kësaj, po ashtu 14 prej tyre prap të rritën dhe rume, 10 më pritën të nënshkrimit, 23 aktivitetet të prokurimit, vlera e kontratave të nënshkruara e mërin 20.855.255. 20, 20, Atëherë që që tja vetë 2023? O bo këto, Këto janë... Këto janë që janë publike, dhe mundën e me pa që janë publike, pra nuk a, është... A muj me ditë 2023, ën pas ka pas luft në Ukrajin, për shkak jo, shpendit, përshka këtë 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 shpendit, përshka Sa so, përsi në bugjetit të investimin në kapitali këmë e më mëri me shpenzu? Po, ne synojmë që me shpenzu gjithë bugjetin. Sa so, po menon normal. me shtu probleme që i gjipa po që kime mujt? Po, tash për shpresoj, pra për them që që për shamull në aspektin e mënyrat përkurimit publik, i ka disa mangësi të mëlaja. Dhe për shamull të i rrugës A, është duke uvonu si rezultat për shamull që dikush një kompani vetëm vendosë për me uanku edhe zgjohet ankesa, zgjohet procesin e tenderimit me mujtë tonë. Më thonë, kjo është një problem... A ma dështa... ki mujtë me qitë, nëse kështë qitë një sot së di shkry me kretë. me krejtë. për para, tu më gari që njërës kanë nërë. Nuk ke mujtë me qitë një anor, se po, nuk, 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 e... nuk, si nuk ka, ka egzistu projekti. Në më thonë, njëherë, fillimisht është dashtë me të nderu për me bo projektin, ta shë kemi projektin, masë që të bënë projektin, e qëtë për të nderim, e, e, e masë a nej, e të nderën... Masë e rrugën, o, Tash me 16 janar në bas datave që kemi, nëse nuk kanë kohë të prapë dikush. Po, po them që ne e kemi një problem struktural në aspektin në qasin e të o shupës, e tenderave, e proceseve të prokurimit. Ta shkimu se ko bërë të o shupës. Duhet me zgjithë ka po, existant tash Ka bord, mirë po prapë po them që dikush në një kompani që i teket me... Po ju duni me logarit në ankemen? Ju po, me edhe, edhe kemi logarit edhe po them që tash me 16 janar duhet bërë përzjedhja për zjedhja për e, e fituësit edhe fillimi i, pro, i projektit. Nëse fillon me 16 janar, sa so është plani, pra po thëmë nëse se të mu vënu, si qëte me ankesa, sa so menon që ka me zgjat rruga o dhe të kryhët? Po tash, po them, ne kemi, kemi caktua tje në basë të të janë 240 dit. E jo, pjesa parë, pra 1.5 kilometra të cilat kanë me qenë të të nërume, që lidhin vetërnikun me Prishtinën e Re edhe me Lajën Kalabria. Pra që kanë me zgjedhë një problem shumë të madhë edhe për lojën Kalabria, edhe për Prishtinën e Re, edhe në aspektin e... e... Si arkitekt, 1.5 km për 240 deta së përduket, shumë deta? Jo, është, është, është projekt kompleks, është projekt kompleks, sepse është faktikisht projekt shumë i madhë, projekt kompleks, shumë që nuk janë shumë. Po shkojmë të tema ma e nëzit këto dit, e cila i frustran njerëzit që, që kanë mm. në akëqyrë dojnë përgjigje për qështjen e trafikut, mas pari me të pytuar të këto, a, po të kolona? të orë qëtu për intervjist? Nuk pati shumë kolona, po normal, kolona të janë faktikisht ma shumë tash këto ditë për arsye se jemi edhe në fund të vitit, jemi festat, po ashtu për arsye që jemi duke punu në pikat të ndryshme, pra jemi duke punu në rrugën Helger Petersen, në rrugën Ekibe Kibe Kelmendi, jemi duke punu të rruga të stacioni autobusve, në rrugën e cila e lidhë unazën e brendshme. Mirë, ajde po, po, po fillojmë pe sheshit, dhe na po flasim, këto deti kemi gjiru këllonat. Mm -hmm. um, a ka me shku mas pari sheshit dhe të flamuri, a jo, ka lëzona së të njëherë? Kjo ka me qenë me, qen me faza, më dhonë faza e parë është dhe të katedralja, e cila tash është bo. Uh, faza e dytë ka me qenë dhe të posta. E kur do me bojë qëtë fazë dytë? fazën e dytë normalisht që na nuk e kemi nuk e kemi tash Caktum, nuk e kemi të caktuar ende aspektin e por brenda brenda 3 viteve të ardhshme po gjithsesi mirë po nuk e kemi caktuar aspektin kohor për fazën e dytë për arsye se kemi me kry fazën e parë në transformimin edhe të materialeve për momentin për shembull e kemi asfalt Aj proces tash është në dizajnim edhe ndryshon materiali në gurë, në hapsirat gur, të gjelbërta, pra ku ju mundsojt që qytetarët të ndijen që ajo zonë është për qytetarë e jo për kere, ka me qene hapur normal për trafik urban, pra për autobus edhe për taksi, mirë po jo për makina private. Mirë. Uh, mas eksperimenteve që i ke botë, të cilat nuk përhim detajës të cilën, si janë të i kam po mm -hmm. qytetorët. Mm -hmm. Dëmë ndonë ke bo eksperimente me një, një kohëje, mm -hmm. pa marë para syrë që ka e në komendit. Po më interesën, mm -hmm. um, analiza jote a ke nëzjerë, ndonë një uh, analiz tash që se ki ditë për mm -hmm. para, edhe ki me rishiku planin që i ke pas, uh, kur ke qenë zgjede, se tash dinë mm -hmm. ma shumë ku po bohën fytët e ngushta. Mm -hmm. A ka na i rishikim? Mm -hmm. Po më mm -hmm. po, interesën, që ka po kalëzën analiza jote mas gjithë këtune e, eksperimentimit një vjeqarë cilën ko gjatë ta kanë toleru qytetarët po, me najtë. Po, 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 edhe i falenderoj qytetarët, mm -hmm. i falenderoj për uh, tolerancë dhe uh, e din, se e din qytetarët që normalisht gjithë do gjohë që ne po bojmë, po bojmë për të mire në kryë qytetit. më thonë, jemi tuk e i bojë gjitha këto uh, analiza uh, në aspektin tash edhe në, të inteligencës artificiale në simulime kompjuterike, mirë po, duhet paralelisht me i po edhe në teren. Edhe cka, në atë kanë që atë ka ndalë ma shumë fytët të ngushta se që keme nua jo? I, I kemi një, një pikat të ndryshme që, që kryojnë probleme, për shamull të aty të, të saq pizza, për të santeja, në të këthesat të, të santeja, po ashtu edhe të rruga... Që ku këja? Po, të, të qëko edhe të qëko u këja... Hajtë po njësim për qëko u kësë, që është kime bo zgjidhje që atë, nëse po shohim që veç ka me shku edhe tu uzgjatë kjo uh, uh, vija e këmësorve, jo, që, që farë zgjidhje kime bo? Në shta me, me, me të regu vetëm disa uh, aspekte teknike. Uh, kapaciteti i se cilës linë uh, të rrugës, më dhëmë për kere, është uh, 1.800, ndërsa ne në tri, në tri linja i kemi vetëm 1.300 vetura, Më dhona, ajo është kapaciteti që e ka një linje, ndërsa na e shrujtëzojmë minimumin e saj. kjo arsua pse rrugët e tona janë të kesh shrujtëzume, për arsua se janë të kesh menagjume, pra nuk i kemi uh, linjat e dedikume. Për shumë, nëse ne kemi linjën e dedikume për autobus, linjën e dedikume për bicikleta, trotinet edhe, edhe uh, qytetar, e tjetra për vetura, atëra jo flow, levizja, do të jetë... Ndo është ta shumë njerë si shim me këta, veç po du me të thonë, me, me qenë këtu këshin thonë problemi ma i ma sport që ka shumë autobusa, po pse ka shumë makina. Po, qështë do me abo punën, po, uh, qështë do me bo zgjidje për makina? Dhe, 2% autobusat e 2 të nëzojnë 2% të hapsinës, ndërso, ndërso, pikrisht, ndërso i transportojnë 40% të qytetarve ndërsa tjerat janë jan makinat. Pra, ne duhet me i idhurën prioritet këmsorve edhe trafikut urban. urban. Kjo është se këto janë ato modalitetet cilat të cilat të qytetarë... Nëse, nëse bën linja, linja dedikume, edhe, nëse bën... Nëse bën linja 27% të qytetarëve përdorin makina, 73% jo. Thon, e ti përdo po me ishti mas me përdojnë makina? Por ne kemi dizajnu, ose ne faktikisht jemi në një kry qytet që është i dizajnu para 30-40 vitesh, Edhe ato e në strukturat të cilat përdoren sot një qytet që ka qenë me densitet shumë atull para 20, 30, 40 vitesh, ndërsa sot densiteti është shumë i lartë. Prishtina e ka një të mirë, është qytet atraktiv për njerëz me ardh dhe me me pas përjetime pozitive në kryeqytet. Pra kemi me pas Jo, nëse të bën një orë veç me hyjnë qytet. Jo, pikërisht. Ska me ardh. Na nëse nuk merremi me, me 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 me, këtë çështje, pra me komunikacion, nëse nuk hapim hapësina për publik, qytetarët nëse nuk janë të sigurt, nuk e ninin veten sigurt me dalë dhe me ecë në trotuar në hapësina publike, normal që kanë më hyrë kërret. Qytetarët po uh, jo, për njën vetën sigurët, po pra po thëmë... Nuk po e njën vetën sigurët. Venet për këmësorë mund është... Okej, okay, po i bërë po, më të mdoja, po, po a kena i zgjidhje për faktin që nuk po dëshmohet edhe me parking që egzistu që njerës dojnë me quk kërin në parking. Parkingun që e ki në të kësorë, që e ken, ka një shpendje e ki nuk është një populum, është prast parkingu të uh, palati rinis, shumis në koso është shpraz. Dhe me thonë, nuk për dëshmohet ajo që është mendu uh, në mënyrë holistike për jush që njerëz kanë me lonë makinën jashtë, spelojnë, Makinen njërë, qa me botar? Normal që selojnë, deri sa ti u leon qasje në qender për fat keq, edhe, nuk, edhe nuk, e kan, nuk e paguin parkingun në rrug, ose nuk kanë qasje në parking në rrug, ata tentojnë me arë në rrug. I që shkime ndrejt së to? Merë, merë, ka me qenë një peryudë kohore, deri sa njerës mësohen që nëse hecë prej Ulpjane dheri në topane, të merë vetëm 10 minuta, edhe kini hecje uh, fantastike, e nëse hyp kerrit prej Ulpianës deri në Topanet merr 1 orë, normal që ti ke më lon kerrën edhe ke më hyp, ke më ke më. E kurier shi, çfarë do? E ki çadrën. më thonë se un u... E kur je kur jeton në drejtim të veternikut që vijnë shumë njerëz prej atje. Ku do po, më lon kerrën? Çfarë do më hes? Strategjia e din që ne jemi duke i bë projektet për parkingje rreth që tangentojnë unazën e brendshme. Hajde kallzon parkingun nisja prej veternikut. Kur do kam u kryq parking? nëse përkere që vinë të, të fyti ma ingusht që është të që kohë këja qajrë. Ku ka me qenë parkingu aty? Që tash, na, na më dhënë, strategikisht, jemi, veç jemi në proces të tenderimit të pjesës të mas palatit rinistë, më dhënë një. E dyta, të stacioni autobusave, se kemi një fluks të madhë të kereve që vinë prefush Kosovës mm -hmm. në Prishtinë, që aty kemi flukësin madhë madhë që është parkingu aty që është i planifikumë. E treta është të veterniku, më thonë të kjo sheshja jadem dhe moqi, në atë pikë është stë, kjo parkingu në në toksor. E katërta është të palat të komuna, e pesa të, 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 të tultoria. Mi, në ndërko që e që po ndodhë që kjo trafik nuk ka, që kjo kretë kjo kaos, nuk ka, kë... nuk ka autobusa ma shumë, nuk ka transport publik ma shumë, dhe me dhe dhën... Ti e të i, jo, i kro, sa, ndalesave, por nuk e kështu nëmrën e autobusave. Vetëm sa, vetëm sa, qëka jemi të bo tash, jemi të i bo linjet spesifike, të i bo projektin për uh, bus lanes, për uh, linjet e autobusave, kështu që autobusat kanë me shenë shumat shlirëshëm për me lëviz uh, në përgjith teritorin e komunës Prishtinës. Edhe kjo e ka një impakt dretë për dretë, se nëse autobusat mundën me lëviz shlirë, është sikur me pas 40 autobusa shtes. Pra, 10 autobusa që esin shlir, janë si se 14 autobusa të E kur kryen parkingje që me pa. mujtë me hypë njerin autobus? Kur kryen që të parkingje Në tash, te Fushkosova, te Mëtëni. Normal që këto janë, unë thash, tash na i kemi këto... Arsua përse po përse ka zgjatë, ka tër vjetë, të vjet të e ka, ka paralejmru parkingun në qendër. shpendi u kry mas të të vjetëve. E premë tim ka pos fillim mandatit parë. Me ty, kur kryen që të Për brenda 3 vite shkryem të parkinjeve. 3. Uh, kjo është sa i përket parkinjeve, uh, në anën tjetër, problemin tjetër që po dëshmohet me nëntoksorin në mendisë Prishtinës, është që njerëzve ju duke shtrajt. Tjetër qmim është qitë, tjetër qmim uh, po fërtote, di që mund shumë të thomas 3 vjetëve ju ndru qmimet, po uh, qysh po e bën një zgjidje që mundet me pagu qytetori Prishtinës. Uh, qytetari i Prishtinës, qdoj qytetari i Prishtinës që vozitet me, me makinë dhe vjenë në qendrë të Prishtinës uh, edhe tash duhet me pagu për parking, se gjitha parkingjet në rrugë të Prishtinës, në qendrë të Prishtinës janë me pagesë edhe pagesa është një euro norë. Pra, kjo ka qenë vetëm... Se jo ngritë shmimet prej kontratës filestare kjo, kjo, që ka qenë. Kjo ka qenë, dhon, ka qenë vetëm një balancim mes që ka ndodhë në rrugë edhe që ka ndodhë në parking në nëtërësorë. Dhe më, më dhonë, qaj jo është ajo balancimi mes një anës edhe qërës. Kure ka cjertës. fitu të nderin që kompani, ka ofertu me shmime shumë matë ojltase që ka ndodhë në fondë. Pse ka ndodhë që kjo? Kjo, këtu jemi, këtu është edhe komuna është partner, dhe më komuna i merë 15% të tyrave. Dhe më thonë, gjitha tyra që vinë, dhe kjo ka qenë faktikisht një joint venture, një, një vendimi për bashkët, për me i barazu me Prishtina Parking. Na kemi edhe kompaninë Prishtina Parking të komunës, dhe nuk kemi dorsh që konkurencë me qenë një kompani që kemi nga përçinde më pak, ndaj kompanisë të kryqytetit që është Prishtina Parking. Ama kjo marvesh Parking. kur është dakordu, qmimet jenë marvesh fillim në logarisin që komuna e këshyrë që të privatin, a pi rritë shmimet ma shumë se që ka thonë, pëse i ka rritë shmimet po, jo, privatin, pëse i kemi lonë? Jo, e kemi lonë, nuk po thëmë që i kemi lonë, kjo hmm. ka qenë vendimi për bashkët për me i balancu, me, mësme qenë konkurent i Prishtina Parking, për shamullë mësme ikë kjerët me arë prej mas palatit rinisë, mësme u parku aty, me ardhë këtu në qendrë të Prishtinës, me i pru se është malirë se mas palatit të rrëgjënisë. Neve nga konvenën... Se jo mësë gjith... me shku njeri ku dërë malirë, pse mësë me ofru, veç me lanë kjerë malirë. Se shumë malet edhe ma mirë është për kryë qytetë nëse shkojnë të palatit të rrëgjënisë, Më edhe ajo, edhe Komuna Prishtinës i merë nishim të fondeve. So, e pëse si balancojnë so shë të ja ullë edhe ati so të i rinizmi ja ullë të dhe cen? Se se, se ja ullë shë edhe ati? Jo, nuk, nuk ja ullim se është Prishtina Parking një nj nj euro nëse ti e parkon kërën të në aty për 1 euro. Më dhonë, vjen me kërë, du është me pagu. Po pëse me se ullë qmirin aty? Hecë në komë nuk pagunë. Vjen me autobus, nuk pagun. I hy bicikletës, nuk pagun. Je me trotinet jo, nuk pagun. Jo, nuk pagun. E pagun biletën jo, e pagun. Pagun autobusit, apo jo? Karme nuk pagun për thonë parking. Normal që e pagun biletën e autobusit, e pagun, por nuk pagun do parking. Do me dhonë, a e të thonë që edhe... parkingje që kemi bua jashtë, pa pare kemi bua? Parkingje në kanë me qenë park and ride. Në me dhonë park and ride. Kur ti parkohesh, e kima sa biletën e autobusit në qatë kosto. Më dhe në qështë ki uh, për me u parku, nëse, nëse ti parku është edhe pagun, që ajo tarif ka me qenë e vleshme për autobus. Mirë, që ka po thuqë për faktin që ki plët kere, midis Prishtinës, në venin me matë pasur në Kosovë, njërzia për po menojnë që është trejt parkingu uh, në, parkingu në qendrës që është kriju. Së është ideja jote, po a pas ka qenë ide, Qa që e mirë me bojë që të parking në mdoksor, kur sot përshijet po që nuk po popullohet? Nuk është të vërtet që nuk po popullohet, po parkingu veç sa është hap, edhe gjdo ditë është të popullohet shumë e ma shumë. Nuk popullohet një gjo që është e re që o qel tash, dërri sa të din njerës që aty është parkingu, edhe dikush që vjenë afer, parkur. Qështu o foljë për ato të palatit rinisë kërë qëllë, edhe beso mas 4 vjetëve a 5 po populohet. Shka nëse unë e ti jemi po qëtu mas një viti e er nuk populohet? Nuk po, popullohet po populo, edhe atje është faktikisht është të populohet ma shumë se për para. Okay. Na kemi pas edhe kemi vazhdojme pas problem me inspektor, se kemi pas vetëm 17 uhum. inspektor. Tash, kemi qelë procedurën për mi marë edhe 50 inspektorë shtesë. Në më thonë është problemi të menajgjimi i apsinave publike, ku na i ndalim ose i gjobisim parkingjet, pa, makinat që jënë të parkume ilegalisht edhe në këtë mënyrë... Kur ka me ndru ja? kjo? Jo, kjo okay, vetëm është në proces si për, dhe më dhënë, ta shvejsh kjo për ndodhë. Shdo dit kemi gjobitën uh, makinat që parkohen ilegalisht. Normal jemi edhe në bashkëpunim të plodhë me policinë e Kosovës, ku edhe e, makina që parkohen në vende ku s'du të më parku, gjobitën, kjo është duke ndodhë. Kemi edhe njëmër të madhë autobusëve, për shumë të që vinë për gjitha komunave tjera që nuk kanë drejt ndalën në kryqytetet dhe atë e bënë nuk kanë drejtë për me lëshu e se me marë qytetarë në brenda kryë qytetit, duhet me shku në stacion të autobusave, po aty e ka një tarif të vogël, nuk dojnë me shku aty me pagu, edhe bojnë ato në për, për zonat të, të kryë qytetit, që shkaktojnë pra them trafik të panevojshëm si rezultat indalesave të ndryshme jo legale për brenda kryë qytetit. Po duhet dojnë dhe të tema tjera, uh... Arkitekt në qytetit po du më të pyt, i kindo 12 milion euro për konzulens për themelimin e shërbimit të arkitektit, pse ka nevoj mu kontraktu një arkitekt, kur zoti shpiz vetë arkitekt? Pse? Administrata e kryë qytetit për fatë nuk ka aftësi për me bo një numër të malë të projekteve për kryë qytetit që i duhet kryë qytetit për fillimisht me, me i përdor fondet të cilat i ka në bugjetë, se nësë këti projekt të ishvonëshme me, me, me shvizhu fondin. Më dhënë, e kemi pas që thash edhe problem në këtë tash në bugjetin e tanishëm. Numëri madh i vijave bugjetore nuk kam pas projekte. Dhe më dhënë, ke pas bugjet të dedikum pa projekt dhe ti nuk mundësh me harxhu, me shpenzuat buxhet nëse nuk e ke projektin. Ideja ti sa arkitekta so ajo në ide... punë në urbanizëm te ju. Idea... Sa so njerëz punojnë në urbanizëm? Të thuaj me këtë. Gjithë që janë aty, ata merren me veç janë vesh janë busy, janë dhonë, me punë të kryeqytetit. Ne kemi info po që le... ata privatisht ja ulloj le... njerëzve projekte. E, e, kjo kjo e, kjo është mëkat, kjo është mëkat edhe normal që ne duhet me pas ligjin i cili na mundson që këta njerëz me qitrë punës. Për fat të keqë, kjo sëtë nuk ndodhë, se si ti e qëtë dikëm bërë i punës dhe të këthejet prapë edhe dush mjau shpend, mjau ashtu me pagu gjitha shpendimit. Mirë, shpendimet. që të kontratën 12 milionëshe, për sa so vjetë e kemenu? Kjo është për 36 muj, pra për 3 vjetë. 3 vjetë. Fa. Faktikisht, kjo ka shonca dhe mos me dalë bollë, që është... Që i mbikëqyrë 150 mar... milionë euro budget që kjo i 12 milionëshi, po? që tash nash nuk është nuk është vetëm 150 milion këtu faktikisht projektet tentativa është që na me bë projekte për një bilion në, në më dhonë, nuk është vetëm... E ko marë një dhe, shumë është, të bugjetit po, të investimet kapitalit po, që e ekipës dhe që është 15 milion dhe. Ideja është që na, na për momentin, më dhe, neve na vynë, për shamull, na vynë me pas projekte të ndryshme, për shamull, për planin zhvillimor komunal, për harta zonale, për planet të regulative të ndryshme, për brenda zonave të ndryshme të kryeqytetit, për hartimin e zhvillimit rural, të zonave rurale, Mil, për regulativat të ndryshme. A borë me ditë, arkitektit qytetit, pa. për shkak se e ke qujtë arkitekt, mm -hmm. o njerë si menoj një kime mojë, jo, s'ka në kuptonë, so veta kanë me punu jo, aty, të qajo? Jo, me kon, aty, ka me, aty ka me kohen një i kompanive të ndryshme, uh, aty që faktikisht, uh, aspekti kyç kryesor është edhe digitalizimi i Prishtinës egzistuese. Ka dhëna so veta, se që kjo është shumë e mëna nësi. Po, me siguri për mi veta. Me siguri për mi gjardhët Oke, okay, a ka mëna ndodhë, si që uh, e po uh, ne ngritëm uh, hullumtimi jo në zbuloj që të Ministria e Kulturës, një njeri që mbi kë kontratën, që atë rol, po supozoj, ka me pas arkitekti qyteti, u pagu, paguat mbi 5.000 euro në muj. A ka me ndodhë që si kontrata me që zyre? Uh, një njeri mu pagu 5.000 euro në muj për me ndërtimin e, e projekteve, rrugve, mënyra, operës, për që të punja kështë dhonë Ministri i Kulturës 5.000 euro një njërë. Nëse e nëse shë uh, tenderin që kemi qitë, më konkursin për uh, arkitektin e qytetit, e shë që gjitha pikat janë me, me poena, më janë me, me, pi, uh, me uh, kosto. Edhe kostot evidentuohen fillimisht, të më thona fillimisht e dim kush janë, cilat janë ekipet që kanë me marë pjesë në konsolacion? A menon të që është 5.500 euro shumë në mbikë qërës në mujë më pagu? Në uh, varet, në varet kush, 5.500 euro mund të me konë shumë pak, 5.500 euro mund të me konë tepër në relacion me projektin të cilin e menajën. Edhe në relacion me qëfar profesioni është edhe qëfar funksioni ka. Nëse ti uh, ke eksperiencë për me menajë një projekt të 100 milionve, uh, atërë 5.500 euro në mujë si janë kur gjohë. Pse, se ti faktikisht Po i, ti nëse e, e kry një projekt të një milionëve, brena një periud dhe kohore, po thejmë, 2 vjetë, e jo 10 vjetë, nëse dikon e pagun ti 400 euro në mujtë, atërë ti po i pështër me miliona Mirë. uh, fundit. Cilë jo projekti ma ishtaj që kime pasë në Prishtinë tri vjetë e ashme që ka kame kushtu ma shumë ti, cila... Ndërtes, o, me siguri gjusë gjus bilioni, gjusë bilioni... Uh, Për? Stacioni, stacioni multimodal të stacioni autobusve që lidhët me autobusat regionale, autobusat urban, me stacionin e trenit të, të, të 500 milion, po se aty të më thonë është një hapsin e madhe që ato dojmë me bosi një projekt partneritet publiko-privat, publiko ishim, ishim faktikisht isha edhe në Emiratet e bashkuara, United Arab Emirates në Abu Dhabi, që ata kanë një interes që të vinë edhe të investojnë në në krye qytet, dhe ne dojmë e bo ato Me maru dërtesa aty. Po, jo, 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 më dhoni, kemi stacionin, parkingu në në toksore, dhe masanej, në dërtesa tjera që i vynë kryë qytetit, që kanë faktikisht si hoteli, ose zonë komerciale, ose zonë administrative, që ndërlidhen me turizmin që përshvillohet në kryë qytet, që ndërlidhen edhe me stacion multimodal, pra që është autobusat, trenat në të ardhen, si jemi duke bisedu, Tash edhe me Ministrinë e Infrastrukturës... Na njëni pri oligarkëve tonë, a ka na i pronë uh, atyre? Në zdi që kena oligarkë, cilët si janë oligarkë, po. Po njerës të cilët kanë monopol për Oligarkë janë do bilionera, aso e diho në oligarkë... Të Kosovë janë, po edhe tjur. milioneri është një fare oligarkin në Milioneri është oligarkë, po, tërë të kemi shumë oligarka. Po, me kretë oligarkat jemi të hapun, të bisedojmë, normal, se cilë që donë me investu në kry më si paku dy objekteve të reja parashkollore në të gjitha lagjet ku mungojnë. Kalzama, ke në njësë të me bërë po, për qërme? Po, e kemi njësë, e kemi njësë Jemi faktikisht në bashkëpunim dhe në ministrin e e, e... e kemi njësë një qërëdhe, e kemi tash qërëdhen, lokacionin për qërëdhen tjetër. E, më a ma dy film... qërëdhen 5... vjetë i ki premtua? Urna? So qërëdhe në mandat i ki premtua? Kjo, kjo nësi, kjo është një aspekt që i kemi, kemi premtu dy gjona. Hmm. Tashtë njëna ka qenë opcioni që e kemi hapë 70 euro se kemi 110 qerdhe private në kryo qytet, uhum. edhe kemi përmëtu që qytetarve të ciltë marrin ma pak se 500 euro, me, uh, me kësi me subvencionu me 70 euro në mujë, që kjo faktikisht e eliminon edhe nevojen a, për të qërde. Ja? Po, në e kemi ndoa bugjetin. Kërkush ja, si ka marë, halak të pare. Po, po tash, tash duhet me i bëha aplikimet ata që kanë nevoj, i bëhen aplikimet të marë. Do me thonë, kjo vlenë marit, pre 2003, a prej janari 2023, apë i shtatorit 2023? Vlen prej janari 2023. Kështu që i kemi ndoa, i kemi ndoa 100.000 euro, tash si fillim, edhe kjo ka mendojnë. i bjerë nëse të thom... dy prindi kanë 500 euro total, po, apo një prindi nj prind ka? Jo, po, nëse familja i ka 500 euro total, atëra ata kanë qasje në 70 euro uh, subvencion, edhe jemi të i testu dyat paralelisht, pra ne po vazhdojmë e ndërtu qerdhe, po të njëtën ko... Po vazhdojni as njës njësi vjetë. Jo, njësë, të regova që një njësë edhe 5 tjera faktikisht janë, jo, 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 okay. dy, po 5 tjera. Po më prasysh sa so subvencionohen, dhe i fund mandatit, sa so i ke premtu, përparem, sa so i ke premtu dhe i fund mandatit? Jo, na, na i kemi premtu me zjedh problemin, me zjedh problemin Aha. për qerdhe, edhe ose i bojmë ka dy në vit, ose nëse e shojmë që posigurohet problemi i qerdhëve dhe s'ka nevoj për ndërtim ma shumë për shkak të subvencionimit për qerdhëve private, atëhere normal që nuk shpenzojmë fonde të panevojshme për publikun. Pra i kemi dy opcioni që tash, ose dy qerdhëve në vit, ose 70 euro uh, për subvencionim për qerdhëve private, Mir ose një ashtu bashkë dyzimi i dyjave. Nëse edhe kemi për qendrë miksore familjare në matin 2, kur kemi me përfundu? Qendrë miksore familjare për matin 2, Më, brenda vitit, më thonë, në fund vitit, ka pas, ka, ka pas, me, ty ty? jo, jo, ka pas, po, me undërtu, kemi pas një problem me kanalizim, do më thonë, është vetëm qasja e lidhës me kanalizim, të cilën jemi duke bo tash me në e Kelmenin, që veç jemi duke duke e ndërtu këtë rrugën në kimi e këllmendi që vazhdojnë mazanej të qendra miksore familjare në, në veternik. Mirë, Po du tash me himën i temë tjetër, për me himën i temë tjetër të ashojmë që ka thonë të para një viti këtu, e ta diskutojmë ku jemi sot. Pa ndje. Interesant, a është kjo arsua pëse uh, konsideron që si ki bërë shpartisë? Heqë, sa so i përket posteve që kemi adhonë. Jo, shë që partijës, që shë po mendon posteve që komi avon? Partia uh, nuk mendon ashtu në poste, unë përthem, kjo, kjo ka qenë diskutimi prej fillimit. Partia uh, është asisoj që nuk është uh, end i punësimit, mirë po është në të mirën e qytetarit të Prishtinës. Edhe, edhe kjo, dhonë, zhvillohet si rezultat, i uh, krijimit të një ekipet mirë për me shëndru Prishtinën atë që ka meritën. Mas 4 vitër, shumë adhon, e sheni procesin e Prishtinës prej ku ka qenë, në ku ka me qenë, edhe si rezultati saj, besimi i votuësve ngritet, edhe kjo është ajo ngritja e vlerës. Njetën ko, uh, avancimi i njerëzve, ose joshja e njerëzve profesionistë, me përvoj menazeriale për me krypun si pjesë e lidhës demokratike i mundëson që të kënë njerëz që mundën me konë pjesë e, e kabinetit për me zgjidh problemet të kryë qytetit. Pra, kjo është idea, nuk është idea që ti me uh, i pas bërsh dikujt për me shti dikon vetë që është një partije. Jo, vetë jo, që i... është, është në drem të tali menësis e ti po thuë shumë ofër, ka qenë e kunder ta, do më thonë njerës jënë doshtë më rahatu, shumë të freskët e kemi këtë. Nuk është që ka kalu dhe dhe vjetë për atë jeshtë. Përsa të përdu me ditë ti, për Ljumira Abdijiku, a për një me e kemi këtë reformim për Këtë reformim nime, utopik për Kosovë. Për një me kemi këtë reformim. Për një me kemi reformim. Kjo, kjo është të ndodhë, kjo për ndodhë, kjo ka ndodhë. Qështë i bëni bol ujqve? Ujqve, Seltuysh të undë, njerëzve të undë, që si kanë milionat ma zvejtet dojnë i vend ujsh? puna, ujshët njerëzë të gjurëtor të lëdekës, të ndryshëm në këtë qytetë, që kanë bo fest kur, kur erë dhe te ishtë rekëthemi lë dhe për ta, jo po, i përparimi. Po, unë ne kemi si pjesë e programit, që thash edhe mundësia që njerës të avancojnë në aspektin profesional, në aspektin edukativ, në përmjet të subvencioneve, për shambu, dikush që është i papun, mundët me u bo pjesë e një uh, kompanije për me u aftësu, në aspektin profesional me umunësu që me rritë përvojën e ty në aftësuse, pra nuk ka me pas ashtu që ti hynë aty se je dal me brori që tu. Do me thonë, para një viti për parem ke premtu që nuk ka me pas njerës politik të punësu, mu mu pa të dukë, këgja politikisht virgjin, api bjenë, Tu e logarit që ndërmari publike, mas paku unë i kom gjithë tri njërë të ledekës, e ke Bart Krasnicin prej këshilit për gjithë shumë të ledekës që zë gjithë kërë e shefe i ndërmari sport marketing, e ki Sokol Havolin që prapi ledekës ka hinë Prishtina Parking, e ki Fisnik Os Osmanin asamblejës të ledekës që ka hinë Tërmëkos, tri njërë të ledekës. A ke gjithë të dhe një zanë tjetër? A ke gjithë të dhe një zanë tjetër? A i përmenë edhe ato tjerat? Në shta që të triat ka të mështë. A po i përmenë edhe që ato tjerat? Më aftohen që kjo një. Okej, okay. ja. ta shveq shikoj le partinonash, nëse le partinonash, shikoj figurat po. edhe proceset e përzjedis. Hajde, figurat. Po, Shusni Kosmani. Hajde, po, Bart Krasnici. Asa ka qenë, po. është sport jo. marketing, okay, ka qenë për përzjes shumë të LDK-së. Po, mu së më interesonë ku ka qenë, edhe kom thonë edhe atë herë që së më interesonë a ka qenë këshill përzjes shumë të LDK-së, atë VV-së, atë PDK-së, atë kërkujtë. A ka kapacitet profesional, menagerial për me menagju një, një ndërmarje? Po ashtu, edhe kjo, ndërmarjet faktikisht janë, i ke dy asambleista prej kuvendit, një prej, prej kryetarit. Në dhonë, gjitha procedurat janë transparente të hapuna edhe vendimet që meren janë në baza profesionale menageriale. A, e menageriale. Ama e ki ligjin, e ki ligjin i cili thot 36 mujë, nëse ke mm -hmm. qenë në parti, nuk mund është me marë post publik në ndërmarje e, publike. Egziston ligji që është i qartë edhe me këtë leqë u pa bleran stabileci prej e, e, kekut, u dhe që se kekut në bërt kekut, pse 36 mu i kanë thonë anglesë zgudzon me qenë në parti. Pse ti sot nuk e respektan këtë qështë? Pikrish procesi në termokos, për shamull, mm -hmm. ka qenë edhe i menajgjum, edhe i mbikë shyrun prej, prej britanezve. Qusha dhe... britanez nuk e nga ngri që qështi që e ka ngri të PDK-ja para diso vite, tash... i kanë thonë PDK-s nuk bënë muzgjet mm -hmm. dhe rast të vidjeci. Të visni si pas kanë thonë që zë bënë muzgjeda? A është Fisnik Osmani drejtori ekzekutiv sot? Po, më dhënë fiziku, fiziku, jo, së kom qitu ne, nuk, une nuk e kom qitu as njonen. Jo? Ne kemi, absolutisht jo, nuk kom vendosu ne që kë bëhet drejtër... Bordi, i, jo, i cili normal, është me asam, gjithashtu me dërgumit të komunës. Normal, bordi mirë po edhe procesi se si përgjithen i, për, i uh, shkonë në përmjet disa... Uh, Qështë është së kolla voli maj mirë i Prishtina Parking dhe që kalëzom? Se për Fisnik Osmani për dim po, që ka qenë procesa agnes. A i ke po, edhe Fisnik Osmani, edhe së kolla edhe Bartë Krasnici, edhe Mrika Macula, kanë shku, së është e LDKs. Që këta tret kanë qëllu që janë, e kujtë është Mrika? E kujtë është Mrika? Prishtinës. Mirë, po të Prishtinës, po të cilën parti, se këta janë parti. Po e, jan, e po në po them që nuk i shikoj a janë cilës parti janë shikoja o si vit, shikoja se si cilit prej tyne në si vit, rezumet edhe a kanë mundësi... Jo, unë e jove si vit, unë e po të thomë të kësheria ligjin. Ligji thot që 36 e mujtë e fundës në okay, zonë po unë nuk jam ajë që shikon ligjin, është ligji që, që përca këtën, e përcakton, më dhonë kemi zyra ligjore, në basë të cilës, në ata nuk e kanë, nuk e nga në pak to si shkelje, jo. në një anën për pikave, jo, për ata rësuj edhe janë janë aty ku janë, nëse kështë pas shkelje, normal që nuk do të ishën aty. Pra, gjitha procedurat, kanë qenë të hapuna, transparente edhe ishe nëse bën investigative report, nëse cilin për e tyne, kush ka apliku, kush ka qenë maj miri, edhe rezume në tyne, a kanë të proces... Qyrdull, ta bona pytje së kolla maj miri për Pristina Parkin. Ka menagju bank A qësh dhullë për parking më uh -huh. i miri? Qërë, procesi menajimit, më dhonë aspekti menajerial, qësh e menajën të i proceset, a ki avci menajusi, po. a ke, ke menaju proceset të ndryshme, njerës të ndryshme, a ke kriju planifikime për zhvillim, më dhonë këto janë aspektet që shikohen me menagju, po që në reacion me amundër shtime menaju një korporatë të manjajo. Po të që jashtë të kësë nuk dullën njerës që dilë me menaju? Po dullën, a përshë që dullën, dullën, mërika nuk ës që ko kanë jashtë le dëkës që po mena gjojnë dërmarë publike. Po Republikën. që është në hortikulturë është uh, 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 arkitektja uh, që nuk është, më thonë, partijatë. Ajo drejtëresh. Drejtëresh. Uh, drejtëresh e komunës. E Mirë, po ndërmarjet po, publike... Ndërmarje publike dhe, ndërhortikultura ndërmarje publike. Qëto me pare, ja ki dojnë le të kësë. Qëto, matë modhen, Prishtina Parking, a bile-bile kuadrit is Na, isës. E neve ne në dojshë që para një viti për parim, që s'ka me partia i, i, e, e shkone vis is isës, ja dhe Prishtina Parkingot. Ma për këta bilin. Kush ja dha, sa? Kush ja dha? Jo. Jo, absolutisht jo. jo. Donë, në më është procedurat shumë transparente, është konkursi, është aplikacioni edhe janë njerëzët. Ti shka duhesh me bo si gazetare... Edhe është nizi. Po, edhe është nizi. Ti shka duhesh me bo si gazetare... Unë e si marë që a duna me bo për politikanëve, me më kalzu mu që a duna me bo për pare. Po, okej, veç edhe nuk duhesh me thonë që unë e përzjedha atës, unë si këm përzjedhë, më dhonë nuk kom pas faktikisht në proces. Ani LDK-a ta ka... Qa kom thonë une, për parim para një vitit, ku thonë kam i t'i zgjedhë LDK-a, kam i t'i Uh, nëse kanë qenë nuk janë aty pëse kanë qenë të lëdëkës, janë aty pëse kanë qenë matë mirët, më dhonë në aspektin profesional, menagerial, jo që kanë qenë të lëdëkës, që kanë që lu të lëdëkës, ajo, ajo është kanë që lu të lëdëkës, nuk, që... nuk me me au në alune uh, pëse është të lëdëkës për mësë me qenë aty. Si kur qështë nuk janë alit të tërkuj që nuk është të lëdëkës për mësë me qenë aty. A menën që, së këllavullë, e post të mësë ti, aty që je kandidatit lë dëkës? A e kishë mëri në herë sot po? Absolutisht, me rezumene të tina e ja. kishë mëri. Absolutisht po. Po shkojmë të më thea ki diçka tjetër, e ki bo një muj para se mu qelë konkursi për drejtorin e shkollës matë madhe të mesme në Kosovë, Sami mi e ki bo u dë aktivistën e forumit rinor të LDK-s, mi moza Pse u dërshëte me bo një aktivistët forumit rinor të LDK-s, momentin që forumit grave, kur e ki di që po konkursi? Uh, pozita ka qene hapun, më thonë edhe ka pas, uh, është dasht me pas dikona të si ushtruz dhe tyre, edhe pra për them, uh, Mimoza Blacaku nuk është që është e lëdëkës, që është aty ud dë, se është proceset, proceset që janë super transparente të përgjezës të drejtorve. Mirë, vishë për pajtur Ajo, që është e lëdëkës, se që e kena foton e saj me Ismet Beqirë. Nuk, urna? E kena foton me Ismet Beqirë, e kena gjithë që është e lëdëkës, që ka qëllu që është u është rasia, që ka qëllu që ka apliku për me qenu dë, normal ka apliku edhe është përzjedhja prej e, e, aty prej samifrashërit, normal prej gjitha ta që kanë qenë në samifrashër, Mimoza ka apliku për me qenë u dë. Po që Mimoza normal... s'ka dollë e para në konkursin që ju majtë, para disa jove, u, po, doll... u dullë dikush tjetër, ma i mirë se ajo. Po, edhe ajo kretë është okej. Okay. Jo, se su zgjeda i dikush ma i mirë. Po veç nuk është nuk është ai pse s'u zgjat ai dikush që është më i mirë? Çfarë ka zonë pse s'u zgjat? Se u bë smut njëra pe antarëve të komunës, të komisionit, lypi pushim shëndetësor, veç mos veç me kjo ideja e LDK-së jotja. Çe, unë po them. Për çfarë po mendon që është ajo? Po ti kallzom. Nëse së qashtu, nëse po më vetë mu, që unë e pesha qështu, nëse unë e pesha keqë, kalëzëm të i shëve vërtitë. Teorit konspirative, ta. normal, mundemi me kriju të regjime të ndryshme, anë, të, të, të regjime të ndryshme, atë, mirë po, po nëse mime. ti ke pas, ti vetë e ke pas aty monitorusin, edhe monitorusi jëtë të ka të regu që i gjithë procesi ka qenë super transparent dheri në një pikë kusë ka qenë transparent. Edhe unë kam gërku, për mës me shku, për me uri shiku Pse s'ka qenë transparent, më thonë të ajo se jam interesum që drejtorët e shkollave e në kërë qytetë... E kërë e kërku këto, a të smu që ajo antare e komisionit? Po veç tash unë e qëka këmë i bua aso ajo antare, e qëka tash po pëthuti? Jo veç po thonë, a ka di qëka arsyp se ajo smuhut kur ti kërkon logari? Po ti, a di në <laughs> për në smuj me ditë kur smuhen njerës të dhe smuhen njerës. Mund është me mar, me kërku letrën e mjekut prej antare se cilja o smu, hmm. edhe me pëjtë pëse o Qa mi bënë? Qa mi bënë? Edhe, është o smusë, LDK e ka thonë rrë smutë, se a, nga, vazhden me met një rionë nëse ti smuësh. Po jo, ajo jo, an, an, antarja jo, an që uh -huh. po thuti që është rrë smutë, nuk është ajo, nuk është partijake. Më thonë, së sështë s'munët LDK a ja me thirë, dikën me thonë rrë smutë. Mm, s'munët. Sështë. Së ok, a qëka u bu me uh, konkursin për drejtër të Froshit, a u anullu krejta, qa përndohët asht Po tash duhet me vendos që ka me bo, si duhet me vendos faktikisht tash duhet me qitë prapë në asamble, për me përzjetë dikon tjetër në vend antarës. Apo me zjetë 2-3 që nëse smuhet njoni nuk e blokon për krejtë përzgjeden. Arsu ja përse po përse, se katër vjetë prizrenit po, i ka bo më po, e drejtorave. Po, Munët po, me zgatë edhe ty me qësi në rëskonca. Po, Sa so keme leju, do me thonë, s'pi parasheshe to, me qenë 2-3 njerës që ti zgjedhë krejtë kuvendi? që më smusmu njoni, e me anullu procesin, Po, faktikisht jemi duke shiku mundësin për me pru tjerë. Qka ka qenë problemi ma përpara në, në DKA, pra në drejtorin e arsimit, që janë disa parametra mbi cilat mundet dikush me qenë pjesë e aty e kryesisë edhe për këtë arsye nuk i kam plëcu kushtë një numër i madhë, ka qenë në më thonë i limitum numëri edhe kemi pas këtë problem. E tash, e kam, kemi pa po që një ose dy shtesë i plotësojnë se i kanë bërë 3 vite që kanë qenë pjesë që kanë pas eksperiencë në arsim a edhe e dhe janë pjesë as, të asambleas. Ata pranojnë asambleas, ata ti votojnë asambleas, si kjo është ha hapi. Tash po, tash kjo kjo është hapi i arshëm. Normal, kjo është hapi i arshëm që ne propozojmë edhe edhe duhet me i aprovu për me shku në në fazën tjetër. Po them që është që kanë me zgjat një vit mos zgjidhja e drejtorave tash. Kjo Shpresoj që jo, Ta. se kësej normal që kjo është, është nuk është për të mirën e, e shkollave tona, mm. për këtë arsye dhe kam insistu pre filimit që procesi me qeni monitorume edhe me qenë super transparent, mës me qenë partijak, mës me qenë politik. E ardhme e fmive tonë e kryeshtetit është me njerës të mirë, të cilët kanë mundësi menagjurë... Po t'i po të mujnë njerës të mirë me cilë të le dëkës, që shtu po që shikë i bostë atë tjerë, me a kriju kushtë, desa a, del, mi moza, blacok, e para, me anu lu, që me u bostë smut, desa s'deli le dëkës i pari. Po më falë për parem, jo, ka njerës falë, që i menojnë që ashtu. Më falë, e di që ka njerës, më nëshë për them që më nëshë me, me kriju teori konspirative s mm, Për këtë si arsye edhe procesi është per transparent edhe janë po the monitorues janë edhe ju monitorues janë edhe britanezët aty në proces edhe organizatorët qeveritare, edhe Te Prishtina Parkings ka pas as anglezas kërkosh se di as na as na me s'kan pjesë, nuk kanë nuk kanë dash. I kemi kemi fituar. I kemi fituar. Ju me monitoru Prishtina Parkings nuk kanë i thirr, vetë zgjjedh Sokoli kështu Europ si Parashutit. A ju kemi thirë për ja. Tormakos? Të Së kemi thirë, anë i jo. tash, për tash, jo. tash e tu që jeni thirën në zdo... Preferojmë, në preferojmë. E... Po, po. Besa diçka drejtë me thonë, uh, mu të leru diçka i keni lanë për dëkës. E keni në nërmoja në që e kështë lanë për dëkës, a në përbën ja keni lanë për dëkës me u dheqë se jeni koalicion? E, nuk është pra pëthem, që pra për nuk, për nuk është për dëkës. është për dëkës. Që është gjithë, uh, shefi është, Arton Berisha në, i nërmoris banesore? Po, Arton Berisha, unë nuk e di që për Arto Berishi është njëri profesional, Joli Vllot, Ola Berishës, PDK-së dhe grupsë Ferat Sholis, lidur me PDK. Po, veç këtu në Prishtinë gjithmonë për delë, dikush që është i ndërlidhur me PDK, me ldk me Vllota. Jo, që ma përmene me... hortikulturën, oh. po, po, ve... jo, ma përmene, jo, si së me jo, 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 Adi në ka, ja vlon, ja tezin, ja dojen, ja migjen, ja dika në ka. Po thu që Artur Berisha në Pëbës nuk o zgjellë që aty, pëse është i PDK. Absolutisht jo. Ja. E ku është konkursi i hapur edhe me angles, dhe me monitorusi në Pëbës transparent? Po ta shpra, po them që ha? nuk ka pas interes për me qenë pjesë, e kemi ftu, me thonë për me qenë pjesë këtujnë e përzjedhjëve. Kam pas interes në termokosë. Jo në këto tjera, nuk di arsujem se, uh -huh. po kjo ka qenë uh, përgjigja. Me ranësi që kur ju keni dasht, na keni thirë neve me monitoru, si drejtor të shkollave, në qëto nërmarje s'keni dasht, a është arsuja pëse të një mështu njështë jo, e më partijës nuk... për para, jo? Absolutisht jo. A ki edhe në ndërmarje që është të ju dhejsh dikush, përveç fartikulturës që mund është me apërmenë si shembol që sështë është në kërkan, që jo s'gjedhë që të vitin sa ki fillu. Unë e po the, mu i me përmenë gjitha për ndërmarjet, të gjitha ndërmarjet që nuk janë tash, nuk janë të përzjedhurit, nuk janë të zjedhun për shkak që i, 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 i takojnë në një partijë politike. Janë të përzjedhun për shkak të rezumeve të tyne edhe që kanë qenë, më dhonë, matë mirët në konkurset për kace, edhe që më të përstashmit për kompanit të cilat i menagjojnë. Po du me full për uh, tjetër, uh, tjetër diçka që e ki premtur i këthimin e pronës publike, e ki po si uh, premtim, uh, a është morë në i hapë për parcelat e uzurpume në zonën industriale, sepse raporti auditimit 2021 ka thonë që 37 parcelat zonës industriale të Prishtinës në si përfaqë për 6 hektar shrydzojnë nga bizneset private pa asni kompenzim. Po, faktikisht, drejtoria pronave është duke bo listën e gjitha pronave të, të kryqitetit edhe e ka bo task force atë ndryshme që janë të e marë pikrisht me këtë qështje. Në dhënë edhe kjo faktikisht ka me qenë... Kur kam ju kërku qira është të në? Ose mu qitë pre ose mu në në kandë, ose? Jemi, që ka me ndohë? Jemi faktikisht shumë shpejt. Mendoj që brenda filimit januarit kanë kemi me arderi në përfundim për me pas gjitha listat e këtyne përdoruesve të gjitha zonave në zonë ekonomike faktikisht në zonën industriale atje të të fushë Kosovës, edhe vendosim a me i hek, se na faktikisht kemi vendosim e kemi zonën industriale që është në Bërnicë edhe në Shkabaj. Pra kjo zona këtu të fushë Kosova, Ajo ka me qenë si pjesë e zhvillimit të kryë qytetit, si pjesë me fokus për zhvillim të kryë qytetit. Njëtë, që faqë qasje këllim e pasë me, me n... qëta uzurp, uzurp, uzurpatorët të 37 parcelave? Qa kanë me pasë punësia ta me ndo? Kanë me pasë uh, qasje për me marë me qirat dikun tjetër, me thonë në zona tjera, ose nëse funksioni i, i tyne aty, që ka veprojnë. Nëse projnë, kanë marru aty, sh... qa kanë me bu? Jo, Nëse kanë marru, normal ajo është aspekt legal, q Ose dolim për aty. Lidhur me qëta, ju në seancën e fundit keni pa. kërku me u votu shfëqizimi regulores për ndërtimet të përkashme. Shumica Asamblejisa Veltedekës kanë votu kundër, Qysh këto? Uh, e kanë keqkuptu A kështu kërëtarën po, e vetë. Po, e po, kanë marrë në shkeqë, po mirë është që... A bërë që... me më kazu që ka prej kështë kjo regulore? Shpigoj e njerëzve reguloria për ndërtimet përkoshme, që ka prej? Po, kjo, kjo regulore, faktikisht në basa e regulores është shfrydzu për me fillu ndërtimin e disa ashtu kënë se ndërtesave të vogla, coffee shop se sene, edhe që janë transformuar ma sa ne në pompat benzinave, që kësi gjanat e cilat nuk takojnë në zonat rezidenciale, për shumë, edhe është keqë përdorë shumë në për zonat të ndryshme të kryë qytetit. Edhe si e tilë, e kemi po si të rezikshme për kryë qytetin, kemi vendosë me, me shfuqizu.

kundër asaj jo për shfuqizim. Do me e kanë në kesh kuptu, kjo është, tran... e kjo është transmitimi të ty. I me votat vetë vendosjes, një maj me kalu sa një kërësot. Po, me kresot. votat vetë vendosjes, me votat partijës demokratike, me votat levizës për bashkim, okay. me votat edhe të lidhës demokratike, diso prej që e kanë kuptu. Mirë. Prej që saj që i kalu tash, që është shfuqizu kjo, ja? qëfar në dërtesa prishën, apo në aspikojnë tash kush pësëndam? Po tash, tash që ka bën kjo, kjo e ka bën një gjo fantastike që i ka ndalë gjitha këto mundësit për keshë përdorime. Dhe më thonë tash e kemi një pik zero ku nuk kemi ma presion prej qytetarve ose ndërtuzve që pretendojnë me bëu diqka jo legale proces që mundet me u në një në, në të një regulore që lejon ndërtim ato që kanë kanë bën ndërtime deri tani është shumë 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 gjitha, shumë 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 E sa so punime pa leje, dheri tash i keni nalë gjatë vitit, sa so ishe? Një numër të madhë të punime pa leje, i kemi këto informata gjitha në, në drejtorinë e inspekcionit, po uhum. kemi bo një numër të madhë dhe din që kemi liru krejt sheshin, i kemi liru apsina publike në shesh, në pjesë të periferike të sheshit, në zonat të ndryshme, kemi bo rënime, i kemi këto gjitha, gjitha faktikisht të publikume. Ma e madhja ka qenë largimi i aty në objekteve hekrave së tërvjetrum të ljodrave të Luna Parku i Tokbashqës, që aty që ka keni me bërë? Edhe në Tokbashqë, edhe në të lojgjën spitalit, edhe, edhe atje ka qenë një... Mirë, a keni bu në ndërkodi, që ka plani? Po, kemi bu, ta është faktikisht e kemi kryu aty një, një shkoll të qiklizmit, pra e kemi i mundësojmë fmive me mësu me, me vozit uh, bicikleta, vetëm se është kry projekti i tilë, ka me qenë edhe aty një, një uh, kafe me një public toilet, të toilet publik që mungojnë në krye qytet, edhe si e tilë faktikisht është në shërbim të komunitetit është hyrja në parkën e takbashës aty, që tash më dhënë është hekë krejtaj a i lëmë që ka qenë aty me vite tana, tëtë vite, anon vite, e kemi, kemi hekë. Mirë, e, ë, në krye tjera kena po kryetarë që kanë rdhu shumë katre, a, a ka shansa për parem roma, me na i, i shumë kasë Shqipëra në zefrymën Prishtin, apo jo? Unë uh, kam thonë gjatë kampanjës uh, që gjdo gjo që është bo dheri sa unë kam marrë në menajim, ato kemi shiku, nësë ato nuk e cenojnë shëndetin e njëriut, pra janë, janë uh, okej, okay, atëre ato kemi me legalizu. Tjerat nuk i lejojmë të Legalizimi sot të shku kërka, jo veç për uh, fajt të nivelit lokal po dhe qëndror, po është po, legaliz... si, si, si një shpëri, që, që ka të ndodhë, s'ko kërfa legalizimi? Legalizimi është duke ndodhë, faktikisht kemi një spike të legalizimit prej pre që shka qenë për para, kemi një numër matë matë -mat të legalizimit. Gjatë një viti, uh, so për sa për afërsisht ndërtesa i ki legalizu edhe sa so, si ki legalizu? Ako e njerë që një legalizim? Apo krejt janë pranu? Jo, ki, di, shu, diso prej ndërtimeve nuk i kam plëcu gjitha kushtet në aspektin e health and safety, në aspektin e, e, e mirëqenjes. Rezikot, mirë, mir, edhe po, a e kanë hup drejten atyre? Jo, jo, ju, ju jo, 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 qytet, kam u jo, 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 Ska shenë që ka me vetë pa legalizim? Jo, gjdo gjo, gjdo gjo që thash, dheri sa so unë ka marrë në menazim të krye qytetit, atëre, veç faktikisht të këzison ligjë i legalizimit që ka leju këtë aspekt, edhe normal që ne duhet me ju përmbajt ligjit të legalizimit. Mirë, edhe... beqa, pja spjegon njerëzve, dhe... dhe, që shushtë e mundën që ndërtesat e marume në 2 mitën, mm -hmm. në 2022 tën, halos që në të legalizume. Pse po merë ka të shumë kjo, të përse? Po, kjo, kjo, për Po kjo, kjo është një mangësi që na jemi duke u marrë me të, edhe e kemi kemi faktikisht edhe tendera për kompani shtes të cilat uh, na ndihmojnë me, me, procesin e legalizimit sepse kemi po, me mia, mia, ki, mia, so mia. so fishë shum që shumë fishu stafin që merret me legalizim gjatë këtij viti. Është është faktikisht uh, tenderi i cili është dalë është për 200000 euro, domethënë mm. Më që ajo i mundson një 50 uh, uh, inspektor shtesë Na për momentin, më dhënë, i kemi, kemi edhe stafin eksistu, se si është u marë. 50 inspektor kanë mu marë, a 50 inspektor o, kanë qenë gjatë të vitit? Jo, faktikisht kemi pas shtesë edhe gjatë vitit, kemi shtu, po tash, përshka për përthem, përshka këtë është pës, përshka të procedurave të, të prokurimit, e, e kemi pas një stagnim për e, me shku kë të nderi so, për para, për so me përgjështë. Sa ka përzir. mu shtu legalizimi dherin fund të mandatit tënë? So ndërte sa ndërtesa menon me legalizu? E kemi gjitha ato, të gjitha dhe në fund të mandatit, të gjitha të cilat i plëcojnë kushtet, kanë me qenë të legalizume. Po du me pytë për qëtë projektin tjetër, 100 milion shëndërtimit të në përbëz në lagjën lakrish dhe shumë për foljën, të kena pytë para zgjedeve që ka me ndodhë me atë projekt, ke thonë, ko me foljë, me hmm. qytetarët, kom e bona park, uh, në ndërko nuk e foljë me qytetartë që saj lakrishtës që Jo, kom foljë, kom posë ata ta të asaj lagje kanë qenë të unë në, në zyre time. Filema kur? Po, në filem, kem vise du për këtë, për Mas këtë qështje. Masë në viti, ku je uh, me këtë proces? Të proceset është, ësht, ësht, ka proceset gjusore të cilat hmm. janë ongoing. Po, vështë në përbëja, qka përbën? Apo vazhdojnë me Halo pa u kry procesi gjyqësor i grah me vetën me marrë jo, këtë ndërtesa jo, ju. Jo, jo, absolutisht jo. Ka absolutisht, instruksione pa u kry procesi gjyqësor jo, mos me vazhdo. Absolutisht jo, po. A bova po, kiç po. e bojn edhe pa vetë ty i grahin se s'kan dalë dales? Jo, jo kanë kan, kan dalë, s'kan shansa me vazhdu, Skandalisa. nëse nëse Kanë Kan dalë te, apo se pi gjyqjet jo. Kanë kan kan dalë prej meje se se proceset, proceset të cilat janë Proceset, normal që ka proceset gjysore, ka do më thonë mm -hmm. të proceset gjysore që tash janë në proceset dhe që nuk, nuk mund, në duhet me i prit, dhe risa të marim vendime, mirë po edhe e, procesi që është është vendimi për me marë kompania fituse, dhe më thonë, ka qenë mm -hmm. ashtu... është hapë 3, 3 ditë? Dhe, dhe më thonë, ka probleme. Ka probleme, që unë un, një proces që ka probleme... So që munden... të tash qatë problem asë një e dhe Absolutisht jo, nuk mundë më në me përkra një proces që ka probleme. Mm. Unë si kryetari kryeshtetit nuk mundë me përkra një proces që ka probleme. Në më thonë, ajë proces duhet prapë, ose vim prapë në, në një ri aranjim, ri negocim, edhe e anullojmë krejt këtë proces, se ne që ka kemi këtu problem? Problemin e kemi që në përbëja e ka në me me një kompani private, në më thonë edhe kemi një problem që mundet normal me shku në arbitraj nëse na vazhdojmë me ndalë, e në arbitraj masa ne vendosë arbitri. Në maj që ne kemi një proces që ka qenë jo procedural, në aspektin procedural në ka qenë i mirë fillt, që në përbëja që është kompani e komunës të Prishtinës, ka shku për këto procese dhe po them si e til, unë si kryetari kryeshtetit nuk mundë me përkra atë proces i cili i kalon vetëm 3 ditë për me përzidh fitusin e, e, e kësaj kontrate. Kjo kontrat normal është diçka që në gjona tila në tarme nëse këshin shku në aspektin procedural në njërë të mirë filtë, nëse këshin shku më njërë transparente, ajo është një gjojë mirë, sepse po e ngritë vlerën e, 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 e interesit publik. Mirë, po du me mir, dalë... Po, mirë po si e tilë, <laughs> po them që unë nuk e kam përkra asë pre fillimit, asë nuk, nuk e përkra e si, tashë. Një në për tema që pajtuhër që s'ka pas shumë progres e që vazhëtën me që problem në Prishtinë është bërë logo. Uh, hmm. Kur kjo arën për shtetë ke premtu Prishtinë të pasë, dhe sa flasim du me ndo fotot e bërlogu, cila zbesoj që i konteston, jënë në qendër qytetit vokshri, tarteve, të Suleman Vokshi, ofër fakultetit të orteve, të kam pusi u pës, lëgja aktoshi, bregu i djelit, rruga be, lëgja aspitalit, bërlogu vazhdanë me qenë problem Prishtinë, mas ne folim për qej, po kret aktivistat që mirën me qej, thojnë që bërlogu është njëna për arsyve, pëse kemi ka që shumë qej e nda cak. qysh ki menu, e kompo gjatë ki menu për trafik, po për bërlogë, A kena i zgjidhje ma strukturole, strukturole që është dhe me zgjidh problemin në përvodë? Po, absolutisht, jemi duke punu uh, edhe me, faktikisht, ka përmirësim të gjendjes, se më dhënë gjendjën e kemi pas katastrofale, i kemi pas uh, vetëm, kemi pas një numër shumë të vogël të kamionve që kanë qenë funksional, vetëm 20 faktikisht, ashtë i kemi 31, uh, kanë qenë prej 20-ve 9 faktikisht kanë qenë OK, 11 tjerë me nëzit që kanë, kanë operu, kontenera ka pas mangu për arsysh se janë djega për janë vandalizu. Ama kontenera pos... si të fiskë në qitë shumë? Po, kemi, tash kemi, kemi, po them, 1.400 kontenera tash po? që ne kemi, që i ka porosit kompania pastrimi, ende janë në, në, në OSHP, Në më janë në proces. Mirë po ka edhe kontenera atri që... A do qenë këtu prapt hopën si tash? A ka naj në Në qendrë të Prishtinës kemi me pas në tok, në tokë, në pjesë të jashtë në, ka me kam e qenë. që i ke përosi tre të prit në Po, shumë. në zonat ndryshme të, të kryshitetit. Zonat tjetit, të ndryshme. Po. E që tu të, të Prishtinës që përthu kanë me qenë në në tokë, Kur kanë me qenë në tokë? Po, këto tash jemi në proces, po them, e kemi për momentin ushtrusin e detyres aty në kompani në, në pastrimi. Halos është zhjetë detyre, apo? Nuk është zhjetë halos, jo, halos nuk është zhjetë, më thonë është, është, është... Po, të më nëthini për satë konkurs po, të thum, haj, në mundë. Po, qenit të thumë, po, tash. Kur qenët? ju uh, lajmërojnë, nuk... nuk mirë, uh, po, por, i lajmë uh, rëj, uh, momentalisht, njerës paguin toksin me u hekës që këj bërlog, ka. nuk e paguin po, po shumë, që ja ngrit e toksin e pastroje, ja pastroje, se ka bërlog. Ka, ka faktikisht uh, këto fotografi që i qitë po, një normal, të në konë mund me fotografu bërlogun, mirë po, po mund është me fotografu edhe momentin kur janë pastru. Uh, i kemi, po, diska së është në regull nëse po më po, jashtë ka të shpejt. Uh, së është në regull, po, brenda dy dite... Dy dit e fundit i kena uh, i kena filmu, kur e kena di që keme orën, dy dit e fundit, se kena marë para një viti. Po, svidëm kryesore fillimisht të din që kemi pas në kemi e menajmentit, e kemi pas një menajment uh, katastrofë, me po, ndru, e po drejtore, prej, prej ndrimit të menajmentit, ta është faktikisht ka përmirësim, në më thonë, përmirësimi ka vazhdu. Qëka nëse s'pëvrejt, qytetari s'pëvrejnë këtë përmirësim bërlog, uh, përparim? Mendoj, mendoj që po e vren se kemi pika të ndryshme që kanë qenë shumë katastrofale dhe mund është me i po. Po kjo keq ajo Si grev kanë katastrofale, po vazhdon me të po, qenë si para një viti kur ti e ke marr postën. Jo, se vende zona të ndryshme janë shumë më të pastërta se që kanë qenë më përpara. Do të thonë tash qendra Prishtinës është as kena shkuar zona tjetër. Se qendra Prishtinës po. s'ka ndruar kur gjo qendra. Qyteti me lajzet e veta s'ka ndru në Bërllog. Tash jemi, do jemi faktikisht të punu master planin i cili në fazën përfundimtare para që me pas edhe këtë zonimin kemi kemi edhe kompostimin tash për shembull me ndo, me ndo edhe këto uh, uh, organike dhe inorganike me turina. Sa so, kam të, të me kriju, e të implementoj këto? Vetë që kemi krijuar në qendrën e kompostimit tash e kemi hap në Butovc, uh, i kemi po ashtu edhe si donacion për Gizi 200 uh, kompostera shtëpiake të cilat kemi më shpërndar për më ndihmë, Uh, e kemi të planifikume dhe ndërtimin e qendrës trajtimit dhe të grumbullimit të mbeturinave, uh, inerte po ashtu dhe këtyne vëllimore, të cilat tash veç i kemi të projektume dhe të buxhetume. A jetë të të krejt kontenjerat e hapur? Me një moment ka mu zavënsu krejt me në të kësor, apo Jo, jo jo krejt, jo krejt, jo krejt. Në zonën qender po, jo në zonat periferike. Zonën qendr, krejt, po, në zonën qender krejt, deri në kur, sa ka më të doshtë? Po po them që na vetëm se i kemi të projektume dhe të buxhetume për vitin e arshëm, na vetëm se jemi në master plan. Ashtë që apse po të pysër se Isa Mustafa i patë po, bo kontenjerat në dhe i më projekt. Po, ka pas probleme. Shpendit, nuk i punoj ke maqina me ty kur mu i mi pa që shta uh, um, kontenjera në toksor për një me funksionojnë. Apo menojnë që ka më të dorsh dhe 2 minus të 4, a ki me krynë 2 Na, e, patëm, e patëm takimin tash veç para, para një ove, takimin edhe me uh, këto... Uh, uh, komuna tjera regionale, edhe me Gizin, edhe me EU, pikrisht për problemin e mbeturinave, se si nuk është vetëm të Prishtina, po në për të gjitha komuna tjera. Problemi kështë që është që ne duhet me pas një uh, ashtu një vend të grumbullimit, ku edhe mbojmë këtë trajtimin edhe ndarën e beturinave, mirë po jo vetëm, Uh, në momentin kërë kemi atë, që faktikisht është i planifikum për me qenë në Lipjan, e ende nuk është në nëshkru, ne mundemi me boma masë nëjë planifikimin që në gjdo zh shtëpi ta bëjë ndarjen e mbeturinave, ta bëjë pra ndarjen edhe trajtimin e qelqit veç, e, e letrës veç, e aluminit veç, edhe të mbeturinave organike veç. Ama jo mbore të piqendrës, ajo mbore të Po, veç po, po them që ne, ne mvaremi prej dyjave nuk mundet vetëm na, na për shemull, qka ndodhë tash? Tash na nëse i ndojmë, pra pa shkojnë bashk në një vend zbashku edhe më thonë nuk ka kur qëfar kësi e, nuk e zgjedim kur qëfar problemi, dheri so nuk e kemi deponin kryesore. Mirë, ka, ka të bëjt gjithashtu me bërlog, ka të bëjt problemi i qenë venda cak. Qysh po me e zgjidh? Një vjetë s'kena pas në ndryshim, jo që pritet për një vjetë. Pa. Por, a kona i zgjidhja faciote? Po, po, tash problemi që në vendatësak, edhe në që Prishtina ka bo ma shumë se cila komunë, ma shumë se niveli qëndrorë, Në thonë, na i kemi hargju ma shumë se 750.000 funda, apra dhe të fishin e qëfar do qeveria të më parshme për trajtimin e qenëve nda cak. E kemi maru të ashtë trejmoren, trejmore vetëm se në fund të këti vitit përfundon. Në, në fund të falë edhe një, 2023? Në fund të falë edhe një, 2023? Që ka ndodhë që ashtë trejmore? 2023, të ashtë ajo e ka kapacitetin për 40, me trajtu 40 qenë në dit. Mirë po prapë pëthem, trajtimi i qenëve nda cak, vetëm për mes krye qytetit është jojmjaftushëm për arsye se qenë të vazhdojnë me ardhë edhe prej komunave tjera. Trajtimi i qenëve nda duhet me koni përbashkët me nivelin qëndror edhe me gjitha komunat në të njëtë në ko, paralelisht. Ne kemi ofru gjitha këto pikat të cilat ne kemi ndërmar si krye qytet për me trajtu problemin e qenëve nda cak, ju kemi ofru edhe komunave tjera. Për këtë arsu edhe kemi kryu, i kemi pas tash dy takime, po e caktojmë tash kemi caktu takimin e tretë për me punu së bashku edhe me komunat tjera edhe me Mira, ma që ka ndodhë me qenin, uh, për shemë, që qenë momentalisht që i shohim, mm -hmm. të gjithë gjithë do ma halë, mundët mi pas ka dhejtë, që ata qej, a miren mu që mu trajtu edhe largon nga qëteti, a s'kan mu largu? Për fatë kesh, ligjin që kemi tash, mm -hmm. ligjin që kemi tash, ne detyrojme që këta me kap, kastruo, se sterilizu, me vaksinu, edhe me ilshu prap në rrugë. Prap nuk është fa joti, ose... po të vetëm... kalzoj që diri ta që shtu ka qenë ideja, si cili e ko që është po. kastru vaksinu, po nuk po del që është ashtu. Po, sepse, e tash është këtu, ta këtu e kemi një plus, ta është e kemi një plus, e ta e bojnë për një me, për arsu se diri ta nuk ka pas qender uh, për trajtim të qenve uh, nësë një komunë, është e para në shtetë tonin këtë që pojë, bojëm në e Na logarizm që veterinarës se kënë atë mirë. Që shikë shyrë komuna, veterinar, edhe na i kontrollojmë, në më thonë aty, na tash e kemi kontrolin, se nuk i kemi, tash i kemi përshamull, na, so, so na i kemi ndo 7 lote, na kemi ndo 7 lote për trajtim të qenve enda cak në përpikat të ndryshme. Ama të ndoj sot dush, që, ku për din që i veterinarit po, e punën që shdu? Jo, shdumë. tash e din që krymë, veterinari punën, se kemi përthe me, me kjo në qipi në vesh, të regonë kush e ka bo vaksinimin, sterilizimin, ose kastrimin. Po dhe edhe sot e ka pos një shaj vesh. Po vesh nuk A? e këtë ditë, faktikisht se këtë ditë cili veterinarë dhe ku. Ta shikis detalet e sakta mm -hmm. se kush e ka kry atë at, Edhe nëse e gjenë qanin që s'ju ka kry qaj proces? Atere ki gjoba, në mali, ki gjoba. Ki gjoba. Po ashtu, po ashtu, edhe në, në qendrën, në, në strejmorën tash, kanë me qenë nën kontrol të, të komunës Prishtinës, pa të kry qytetit. Po, pra për them, e gjithë kjo, edhe kemi, normali kemi ndohë edhe 10 hektar, 10 hektar për parkun e kashve me fokus në qenë enda cak. Dhe më thonë, njemi të ndërmarë strategjit të ndryshme për këtë problemi në qenëve enda cak. Mirë, po deri sa so, nivelli qëndror, më thonë, nuk e bën edhe një hap në shqytimin e ligjit egzistuës, edhe me bën një përafrim me ligjit britanez ose Amerikan, ku e kemi një periud kohore prej 15 ditësh për shamull që ne i kapim, i kastrojmë, i sterilizojmë dhe i qesim për adaptim, që na faktikisht me bojnë një shpërndarje të përgjësis edhe tek organizatat të qeveritare, edhe tek uh, uh, këta qytetarët të cilët faktikisht i marin qendë edhe nuk i registrojnë. Në më thonë, mm -hmm. qytetarët duhet me, kër e adaptojnë i qend, mm -hmm. duhet me registru edhe mës me ilshu mas 2-3 mujve në rrugë, sepse Şka ajo... Shka nëse s'ka bol një të doj me adaptu, sepse vynë me pas, pashtu, po një standard jetësor për me adaptu një qenë, Uh, parashkimi jam është që ka ma shumë qaj se që ka adaptus, që prap du të milshu, apo? Po, nëse si adaptan, mas 15 dite, du të milshu. Bazë, bazë, bazë të ligjë që kemi tash, po. Mirë? Mirë, po, nëse ligjë thotë që brenda 15 dite uh, nuk adaptohen, atërë në Britani, për shambull, i, i, i shtinë në gjumë, në Britani, në Amerikë, po ashtu, në Evropë, jo. Në më duhet me vendosë uh, ku me e qitë fokusin, në thonë, apo i përshtatemi me ligje e Evropës, me ligje e Britanisë, me ligje e Amerikës... shkak se kom shumë bytje për qëtëtarve, po du me shkutu Apo tjera. edhe me, e, në me thonë, këne... Qëka është siguria? Cila siguria është kyqe, siguria qytetarit? Mirë, që të takime që jeni qenë... me krejt kryetar tjerë për qëtë oh. punë, apo duke që është të umarë serizisht për krejt kryetarve kjo punë? Për, për fatë keq, jo, për arsye se një numëri madhe kryetarve edhe kanë provu me umarë me problemin e qenëve ndacak, edhe për atë për e përsëris nëse nuk merëm me i paralelisht të gjitha komunat bashkë me nivelin qëndror, problemi me qene nda ca ka me vazhdu. Hmm. Lidhur me kolektorin Lajën Kalabria që një shekull, mu po, qësht, po e kër, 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 kje, më duke që është trajtë, kjo kje ka bu mu bajat le mu mu më të so kry kolektori? Kjo është ndërlidhur me rrugën no, A, rruga A e kry në kolektorin në Lajën Kalabria dhe që thamë në 16 janar... E marvesha me pronarin e pronës që ka qenë problem, A kry? Po, është kryu, ata janë të interesuar për me bësh përnësime dhe nuk ka ku qëfar probleme. Kur është afati që i bote dhe kjo kolektor? 2023? apo për po them që Po, dhe, jo, dherën fund të 2023-ës kjo kryu. Për fundan. Um, po du me folë për ligjin, zbatimin e ligjit për duhanin, e kom po që jo shumë ka ndodhë në që drejtim, që është do me zbatu këtë ligjit? Në ligjë për duhanin të na e kemi bo, e kemi marë vendimin për zhurme dinë edhe i kemi këta sensorat që... E di po zhurma o po, njësat duhonjë të tështë. Vesh ka ndërlidhe, ka ndërlidhe, se aspekti i sensorave, në dhe kemi të njëtën me përdor teknologjin, në sensor që, e, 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 që faktikisht faktikështë ka sensin e duhanit, e timit duhanit. Edhe me ndërlidh ato me xhoba, edhe për ata që pin duhanin, po edhe për uh, lokalet në të cilat lejohet pirja e duhanit. Domethënë që ç prap mos më unvar vetëm prej uh, inspektorëve. A janë jo ato dy susta, një për duhan, një për zhurm apo po, këtë dy, me një? Dy, ja, ja, po ja, kanë me ta prishas sustën për duhan. Jo, se ja, është, ja, po, jo, se nëse dikush provon me prish, po? uh, sistemi tregon se po munohet me prish ose që nuk është operativ. Edhe xhobit. Edhe po. Kur kam, kam e funksionu që kësë sistem? Jo, tash, na, na meni herë, na faktikisht jemi marvesh edhe me sektorin e gastronomisë, që ata vet me njës iniciativen për uh, mos me piduhanë, edhe një numër i madhe i restoraneve, vesh se i ka ndërmarë këtë aspekt. Në më thonë, jemi në bashkëpunim me sektorin e gastronomisë, që ata vet me ndërpre, mos me pas nevoj uhum. na me hy në gjoba. Mirë po si rezultati disove të cilët ende nuk e... Uh, nuk i përbohen ligjet, atër e normal në disa pika duhet uh, me pas edhe alternativa tjera. I uh -huh. kom disa pytje në fund të intervjisës për 2023 të shpejta, ku kam u majtë 2023-ën të në Sunny Hilli? Uh, Sunny Hill Festival kam me më majtë uh, atje ku edhe është votu nga Asamblea e Kryqytetit. Bërnisa, uh, po? Po. Bërnisa, ku uh, kur kemi instalu pajisjet e zhurmës mës kafterit e Prishtinës edhe njarë po, kështë do dotën edhe pse folet? Po, fillojnë, fillojnë fillojn prej një janarë dheri me një prillë, më dhonë, është procesi instalimit. Uh, vetkalimi për këmpsor uh, të veterniko, të qendra trektare, uh, ku ka me qenë, a jeni mbisedim me më më pëjnë? Po, po jemi taku me ministrin kur me, me Liburin, tash faktikisht është njerë, fillimisht është procesi dizajnimit, masanej uh, të nderimi për kryrën, Po 2003? shpesoj që kryhet dhe fund të viti 2013. Uh, vlerësimin e dritorave të komunës e a e ke bo? Uh, po e keme, jemi, jemi në, në proces e si. A tërën me jo. a bo këjtë peshë? Këjtë mirë? Jo, absolutisht. jo. kam e qenë ja, këjtë peshë. Ja. Faktikisht shumica janë këjtë peshë, po diso nuk janë këjtë peshë. Mirë. Nëse uh, po nuk, nuk janë, janë këjtë peshë, a kona i reformatema na i sana? Jo. Po, me ma prit, mërmendja, tër? ma mërmendja që nëse shuajmë që formatimi është i nevojshme, atërë do të bëjmë, Po kjo më varet, po them, prej uh, pikave të cilat i marim. Mirë, të këna pas para një viti në intervjist, kalëzëm u bo një vjetë, të patëm prapë për me ndonë logari, maso mujve kena me të pritë prapë në intervjist. Kur, kur më ftoni, do t'jem këtu, po, në një hapun... Po, patëm këtu para mas 100 qëndite, se erdhe që atërë, u verdhe mas një viti, po mas një qëndite, patëm fëtu, s'po atë e koqë me anë, mas një qëndit për parim rëndës. Po, s'di që ka vendu allë nuk di... Kur gjo shkoj t'i tërkun, së më rëndësi, hiq, ki drejt me shku t'i tërkun, po, edhe së shkoj t'i tërkun, po, a bën me ordë, për një me, kur do të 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 er, më, po, për për van, të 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 Prishtina mbërënd aktiviti mm -hmm. ka pas një ndryshim të madhë në aspektin pozitiv, i kemi hapë apsinat publike, kemi pas një përjetime pozitive edhe me manifestin e cila e ka qitë kërë në pedestal në aspektin e artit e të kulturës. A do me thonë që e, shkuna po... ta s'kena mo me posa? Jo, ta shë kemi manifesta 14 Foundation, fondacionin që vazhdojnë, po ashtu e kemi edhe drejtorinë e kulturës aktive për zhvillimin e aktiviteteve tjera, e kemi marrë tash në proces edhe transformimin e gërmis, tash fillimisht dheri sa so ndodhë procesi i salës koncertuale me e unë, jemi të e transformu tipo, fillimisht... Po një menë që transformimin e gërmis, pëse i këqit shajat në shtekve që Se veç anglisht. A jo, ato, a, ato, a jo, në fola për gërmin a për, për ndërtesën. A i ke po aty, a ke po aty që janë temporary. Temporary, ke lezu. Po pëse dy herë më shtypë? Kjo është Tempore. grupi Alpin, i cili është të punu me neve. A vërë mi thonë atyne, ti mi thonë Shqip me bo. Po, vetëm, normal që kanë me bo Shqip, kur të kryen ato, po ata për mësmelion pa shaja heqë, Së pas kan... ke mujt edhe, edhe pak pa pasheja, duhet të anglisht me qita. Po se si duhet me i testu, fillimisht e okay. shumë dhe kjo procesi testimit. Ndërtesa e gërmisi që të thonë ka mu bojt procesi qka? Procesi i testimit normal është ma një me pas shajen, se mos me pas shajen, po se kemi, kemi të ndryshëm këtu, nuk kemi Mir. vetëm shqiptar. Ndërtesa e, e gërmis, qa ka me ndodhë ta? Po, tash, tash faktikisht ë, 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 është duke u zbraz prej administratës aty të atimore që to. ka qen, edhe në proses të transformimit në në uh, Europa uh, Multicultural Center, të cilin e kemi në bashkëpunim me IUN, pra me IPA fondet, ne vetëm se kemi me fillu, me, me transformu, me, me përdor për uh, artistët e kryo qytetit. Si muze zon, i arteve, apo? Si, jo, si galeri i arteve, salat të ndryshme multifunkcionale, dhe risat bët edhe salat koncertuale në, në pjesën tjetër të, të asaj zonët të, të... O vendohë sala koncertale ka mu majt që aty, ka mu bo që aty në qendra, po? E, po, po, ajo, ka qenë projekt që kengo kuma si... E kur si... Menon e, tash, kam me nënë që ka mu kry sala koncertale? Tash, ka me zxatë deri në fund të vitit 2023 projektimi i saj, e në vitin 2024 fillon ndërtimi, e ndërtimi me siguri zgjat 2 vjet, 2024-2025. Mirë, pasi kemi ardhur, kemë më fola pet për do, këtë punë. Faleminderit, suksese në 3 vjet e ardhshme, do të mosim premtimet, po po shoh se ti vetvetes po jamos premtimet. Pa, pa tjetër, mirë u bo. Faleminderit që ishe, kaç kemi përsonte, vazhdonim na shkruaj kallza.com deri në emisionin e radhës, mirë mbeçi.